ftimi me ty ishte koha më e bukur jetës ime. Ë? Ti je? E po mirë, Jaden, a je gati për dy luftimin e diplomimit të vërtet? Dy luftimin e diplomimit? Ku ndodhem kështu? Ditën e mirë, gjyshi! Oh, ju kërkoj ndjes. Në fakt unë... Hej, ti e Yugi! Dy luftojnë për mua. Ky ishte një nga dy luftimet më emocionuese që kam bërë ndonjëherë. Po gjatë këtij dy luftimi, unë në fakt po shpresoja që ky dy luftim dhe ky moment të mund të zgjaste përgjithmonë. E po Yugi, nëse simboli i pakos tënde është magjistar i errët, simboli i pakos time është heroj elementar Neos. Yugi, ndeshja jon vetëm sapo ka filluar. Atëherë le të fillojmë, Jaden. Magjistari i errët dhe heroj elementar Neos kanë pikë të njëjta sulmi. Unë anuloj sulmin tim dhe mbyll radhën. Radha ime, tërheq. Uther as robotin arm. Roboti arm ka efektin që dërgoj 3 letra të pakos time për në varreza. Dhe më pas, çdo letër i shton 500 pikë sulmi, por vetëm këtë radhë. Tjetër, unë aktivizoj letrën magjike Forca e Neosit. Kur unë aktivizoj këtë letër, Neosi tim i rriten 800 pikë sulmi. Një sulm prej 3300 pikësh. Kur Neos shkatron përpinçin e kundërshtarit tim, do të marrë dëmtime të njëjta me pikët e përpinçit që shkatrua. Kështu që po vazhdoj ju. Tani, shko Neos. Tire e prej letrës time, Jaden. Unë aktivizoj letrën e kurthit pasqyrimi i forcës. Çfarë? Kur kundërshtari im sulmon, pasqyrimi i forcës aktivizohet dhe shkatërron çdo përbindësh në pozicion sulmi në fushën e kundërshtarit tim. Oh, mos! Unë aktivizoj efektin e robotit arm. Kur roboti arm shkatërrohet, unë mund të rresh një letër nga pakoja ime. Unë aktivizoj letrën e kurtit, vdekja dhe ringjallja. Kur një përbindësh të shkatruar në betejë në radhën time, gjithashtu, mund të shkatruar një përbindësh në fushën e kundërshtarit, dhe mund të bëj një thritje speciale të përbindësit që është shkatruar. Dhe atë që do të shkatroj është Magjistari i errët. Në këtë rast aktivizoj letrën time të kurtit, ndryshimi! Dhe tani, me efektin e kësaj letre, unë ndryshoj vendin e magjistarit të erë duke vendosur rojtarin mbrojtës keltik. Rikthehu tani! Neos! Dhe çdo përbindës që është rikthyer me efektin vdekja dhe ringjallja, gjithashtu, duhet të sulmoj në këtë rast. Tani, shko për para, Neos! Shko tani, magjistar i errët! Neos! Magjistar i errët! Ai bëri të njëjtin sulm. Ky është Yugi që unë jam. Pra, ai shkoi për te letrës time të kurtit, pasqyrimi i forcës. Radha ime! Tërheq! Unë do të tërras luftëtari Magnet Alpha! Shko tani, luftëtari Magnet Alpha, jepi Jadenit një sulm të drejt për drejt. Sulm ajror magnetik. Unë aktivizoj efektin e mbrojtësit Necro. Mbrojtësi Necro do të hiqet nga vareza dhe do të dalë jashtë loje. Në këtë mënyrë do të ndaloj sulmin tënd. Aha. Oh, tani më kujtohet, ishte efekti më parshëm të robotit ARM. Ai po thuaj se e hoqi mbrojtësin Necro. Mahnitëse, Jaden i po e trajton Dekun si kur të jetë pjesa jetës e ti aty. Është radha ime, tërheq. Eja tani, njeri ju elektrizues. Shko, njeri ju elektrizues. Sulme elektrizues. Luftëtari magnet.
radha ime, tërheq. Unë të ras kalorësin e rët Gaia. Kur kalorësi e rët Gaia është vetëmja letër në dorën time, unë mundem që ta thërasat të pas sakrifikim. Shko tani, Gaia! Sulm spiral! E mahnitshme, aje soli sulmi vërdal fushësime, që përsoja të kuptoja lëvizjet e ti. Por aje ka shumë strategjit të tjera. Është të radha ime, unë tërheq! Unë aktivizoj efektin njeriu të errët nekro. Kur njeriu i errët nekro është në varrezën time, mua më lejon pashtu të thras një hero elementar pa sakrifikim. Tregoje veten, heroi elementar i avantazhit. Dhe tjetër, unë aktivizoj letrën magjike ndikime zbuluese. Kur një përbindësh është zgjedhur me këtë letër, mund të shkatërroj një përbindësh të kundërshtarit në betejë dhe do të dërgoj një letër nga paku e kundërshtarit për në varrezë. Tani shko. Heroi avantazh. Radha ime, tërheq! Letra ime magjike Thesari nga Paqja. Që të dy lojtare do të tërheqin letra, derisa ata të kenë 6 letra në duar. Dhe unë tani, të ras letrën time Vatapon. Kur letra ime Vatapon i merret nga pagoja ime për në dorën time me një letrë magjike të aktivizuar, unë mund të thras atë. Dhe tani, sakrifikoj Vataponin, shfaqu tashmë, vajza magjistare! Ra, kjo është vajza magjistare e jugit. Shpresoj që Cyrus ta shoh këtë. Tashmë Jaden vajza magjistare rriten 300 pikë sulmi për çdo magjistar të errët që mund të ndodhet në varrezat tona. Shko tani, vajza magjistare. Ti nuk mundesh, sepse pikët e sulmit avantazhit janë 2600. Shpërthim magjik. Nuk ka mundësi, ti po sulmon një përbindësh me pikë sulmi më të larta se joti? Jo eksaktësisht, Jaden. Par? Letrën që dërgova në varrezën time që ishte fal efektit të ndikimit zbulues është Demoni Glifor. Kur ky përbindësh është dërguar për në varrezë, ai bëhet si një letër pajisëse që redukton pikët e sulmit të përbindëshit të kundërshtarit me 500. Par? Efekti ndikimi zbulues aktivizohet. Kjo letër dërgohet për në varrezë. Ne të dy tërheqim nga një letër nga pako tona. Unë vendos 3 letra fytyrë poshtë për të mbyllur radhën time. Ky tip është një nga duelistët me një zemër luftarake. Ai më vendos me shpatulla për muri me çdo sulm që unë bëj. Pra ti je i friksuar? I friksuar? Hidhi një sy dorës tënde. Ë? A jam unë i friksuar? Akoma jo, ti aktualisht nuk je në fakt. E kuptoj zemrën tënde. Dhe siç ne po flasim, ti po përpiqesh të rifitosh atë çfarë ke humbur. Çfarë kam humbur, vallë? Ti je përmirësuar shumë që prej 3 viteve të fundit. Ti ke të kaluar shumë ndeshje derisa ti ke përmbushur premtimin që i ke bërë vetes, djalosh. Por gjithsesi është një gjë që ti ke humbur për ta bërë. Diçka që kam humbur? E drejtë. Ti ke humbur diçka me rëndësi që e ke bërë pa vetë dije. Është diçka që ti duhesh ta rregullosh, Jaden. Pra, diçka që e kam humbur krejtësisht. Me sa duket e gjeta. Si çfarë po thoshte ai? Më fal Jaden, nuk e di se ç'më kapi kjo e qeshur kështu. Është në rregull. Mbasi don kam pasur të njëjtin mendim gjithashtu. Yugi, ti je një duelist i mirë. Me të vërtetë kam shoku. Je më i miri se çdo kush jam ndeshur deri më sot. E njëjta gjë dhe për ty. Nuk mund të them që njëon ndonjë duelist që ka një lidhje të përtejshme me pakun e tij si ty gjithashtu. Jubel, ti kishe të drejtë. Jam shumë i sigurt që ky duel me Leon të shkoj pas në kohë, ato çfarë kam humbur. Unë kam mësuar që këto duele nuk janë argëtim për të gjithë. Dhe kam mësuar që duelet mund të vinë një sër përgjegjësisht ndonjëherë.
për të përgatitur me përballjet është e gjitha që një rritur mund t'i bëj, por akoma ka diçka që nuk mundem kur të haroj. Dhe tani, me ndihmën e ti, me forcën e ti, unë do t'akim prapsht atë. Radha ime, unë do t'jap më të mirën time, Yugi. Radha ime, unë do t'jap më të mirën time. Atëherë fillo tani, Jaden. Tërheq. Unë aktivizoj letrën time magjike, Shoqëria e Heronjve. Të dy lojtarët duhet të tërheqin një letër nga pakua, dhe nëse është letër lloj luftëtar, mund ta mbajmë në dorë, dhe nëse jo, do ta dërgojmë në Varreza. Letra ime është Gërmuesi është një letër e fuqishme. Çdo përbindje është kundërshtare tim kthehet në dorë. Po kjo është një letër e llojit gur. Gjithsesi, mund të funksionojë disi. Unë aktivizoj letrën time magjike, ndryshimi kodues. Më lejoni që të ndryshoj llojin e përbiçin tim që kam zgjedhur në një tjetër lloj që unë dëshiroj. Dhe unë e dëshiroj në llojin luftëtar. Unë nuk mendoj kështu. Unë aktivizoj një kurt. Pasqyrimi shpirtëror do të rrethoj efektin e letrës tonë magjike në këtë pasqyrim. E po fatkeqësisht letra ime nuk është një lloj luftëtari. Po ende. Unë nuk kam filluar të tregoj më të mirën time. Letra magjike, Betejë Hapësinore. Që të dy lojtarë duhet të zgjidhin 3 përbinçja në pakot e tyre dhe të shfaqin secilën prej tyre në të njëjtën kohë. Lojtari që ka përbinçin më pak pikë sulmi merr 5 pikë dëmtim dhe dërgon letrën e tij për në Varreza. Dhe lojtari që ka përbinçin me më shumë pikë sulmi e vendos letrën në dorën e tij. Ja ku po shkoj, Yugi, në rregull. Shfaquni tani përbindësat e mi. Këta janë përbindëshat në dorën time. Shko tani, sulmuesi me shpatë. Shpata shkatërrimtare, luftëtari i kaosit. Shpata e kaosit, luftëtari magnet Valkyrion, sulm magnetik. Unë do i dërgoj 3 letrat e mia në Varrez. Dërsa letrat e mia i vendos në dorën time. Mirë, tani gjithçka do të jetë në vendin e duhur. Oh, mos, Jaden i e dërgoj letrën që ai sapo zgjolli në atë betejë, por vetëm me qëllim e bëri. Ja ku po shkoj, Yugi. Kjo është fuqia e pakosjeme me heronjë elementar. Aktivizoj letrën time magjike Bashkimi me Gurin. Unë do të zhvendos përbindjen në fushën time ose në Varrez për të bërë një thritje speciale të një heroj elementar. Duke vendosur një rrymë me kratë zjarrt dhe një rrymë elektrizues nga Varreza ime. Shfaqje veten, një rrymë me kratë zjarrt ndriçues. Një rrymë me kratë zjarrt ndriçues me 300 pikë sulmi për çdo heroj elementar që kam në Varrezën time. Tjetër, letra magjike kontakti Merkurisë. Unë kam për të dërguar letra bashkimi nga fusha ose Varrezat në pakon time për t'i bërë një thritje speciale për bindje që e bashkoha me Neosin. Unë do të dërgoj Neos, Grumuesin dhe Brumbullin nga Varrezat në brashko në pakon time për një bashkim kontakt treshe. Wow! Shfaqu tani, heroi elementar Magma Neos. Aktivizoj letrën mes fushore, Hapësira Neos. Hapësira Neos i rrit Magma Neosit me 500 pikë sulmi dhe pasaj aftësia e Magma Neos është që rrit pikët me 400 pikë për çdo përbindësh në fush. Magma Neos shkon në 6300 pikë sulmi. Ra, përbindëshat e tu kanë 4300 dhe 6300 pikë sulmi. Ky është potenciali i vërtet i herojve elementar që unë kam, Yugi. Wow, e mrekullueshme. Shkro, Magma Neos. Meteorin zehtësit. Gjithsesi, edhe pse vajza magjistare ka magji, ajo mundet të përcjellë çdo sulm që ti bën. Aktivizoj letrën e kurtit, cilindri magjik. Çfarë? Letra e kurtit cilindri magjik anulon sulmin e kundërshtarit, ai sulm shkon mbrapsht tek ai.
letra magjike, kontakt i jashtëm. Unë do të adulloj bashkimin e Magma Neosit. Ti e te i kalove sulmin tim. Ende nuk kam baruar, pse kam dhe sulmin tjetër të përbinë që tim. Tani, shko! Në ju me ka të zjarë përëquës, jep dëntime të jetë e majhë përbinë që asë fatik e shkatruar gjatë betejes. Yugi, ky dy luftim është imi. Unë nuk do e thoja këtë. Ë? Jakupo vjen ai. Shpirti që shëndron me mbretin e duelistëve. Çfarë? Atëherë, ai është shpirti legjendar me emrin Faraon. Yugi, a ke problem ti apo në fundin këtij dy luftimi? Qenke ti Faraon? Si që shikon vetë, shpirti im si një duelist nuk të ndimon, por nuk mund të rria pa bërë asgjë. E po mirë atëherë, është e gjitha jotja, Faraon. Le ta fillojmë aty ku e kemi lënë, Jaden! Unë aktivizoj letrën e kurtit, çdukja arkivolit të zi. Kur kundërshtari im ka thëritur një përbindësh, do ta sakrifikoj atë përbindësh dhe një tjetër në fushën time. Dhe do të rikthej një përbindësh nga vareza ime. Pra, unë do të sakrifikoj gërmuesin tënd dhe vajzën magjistare. Unë do të sjell një përbindësh nga vareza. Mos më thuaj që është magjistar i errët. Dhe në këtë moment aktivizoj efektin e letrës tënde përmes pasqyrimit shpirtëror. Kjo letër më lejon të ndryshoj llojin e një përbindëshi duke zgjedhur çfarë do lloj që dua unë. Kështu që përgatitu për diçka të re. Mos do të thuash. Fatkeqësisht letra ime nuk është një lloj luftëtari. Do sillesh atë letër? Po, atë dhe të silja, nuk është magjistar i erë që do vendosja, por është një zot! Slifer, dragoj qëllit! A është ai një zot? Jaden, për një duelist të kalibrit tënd, duhesh të ndeshesh vetëm me një zot. Yugi, unë nuk kam për të harruar kurrë. Dhuratë më të mirë që nuk e prisa gjatë gjithë jetës sime. Po, kjo është ajo që unë dëshiroja, që luftohemi kundërshtar të fortë si ti, Faraon. Faleminderit Jaden, tani le të japim rezultatin këtij dueli. E drejtë. Unë nuk theva pas, vetëm falteje. Atë qëfar unë kisha honë për pave dhije. Dhe këtë moment të paharueshëm, unë nuk do të haroj kur. Ne të bëjmë këtë, Neos! Pavarësisht gjithë qka je, unë nuk do të haroj sërish. Ku ke shumë dinja për të shijuar duelin pavarësisht se qëfar mund të ndodhë. Yugi, unë do të përmisoj më shumë. Dhe kur të ndodh, do të takohemi sërish. Faleminderit, Yugi! Shihemi! Ky dueli ishte vërtet argëtues. E po tani? Oh? Mos më thuaj. Faraon? Hë? Dhe profesor Banneri? Oh, zot, sa lartë pas ke shkuar, Jaden. Hey, çfarë dreqin po bën këtu? E po, si që shikon, duke qëndruar me ty është më interesante se sa përrisht në Akademinë e Dueleve. Qfar është kjo? Qfar? E po, si që të thash që miqtë tu nuk të harojnë kur. Miqtë e mi. Që të qiftë të duan, Jaden, apo jo? Po, edhe unë i dua ta në qithashtu. Atëherë, në qfar rrugë do të shkojnë? E po, a të nisim me drejtimin e erës, apo të shkojmë në atë drejtim? Po, unë vetëm do vazhdoj të vrapoj. Ma prit dhe mua, more. Vetëm drejt, vetëm drejt. Unë do të vazhdoj të ecë vetëm drejt. Shihemi.